I pari që ka votuar nga kandidatët në garë për kryebashkiak ditën e sotme ka qenë Luan Holti i Partisë Demokratike. Rreth orës 8 të mëngjesit në qendrën e votimit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në përfundim të procesit, i cili ka vijuar normalisht, kandidati opozitar ka dhënë një mesazh. Ai ka ftuar bashkëqytetarët të votojnë sot për fëmijët e tyre, për të ardhmen e tyre, me qëllimin që bashkia t'i kthehet qytetarëve. Kam vetëm një mesazh. Mesazh për qytetarët e Durrësit, i ftoj të dalin të votojnë, votojnë si njerëz të lirë, votojnë për familjet e tyre, për fëmijët e tyre, për të ardhmen e këtij qyteti, votojnë që t'i japim fund marrjes peng qytetit Durrësit dhe bashkinë t'ja u rikthejmë Durrësit, qytetarëve të Durrësit. Faleminderit.